Përshëndetje. Sot depozituam projekt ligjin për ndarjen administrative territoriale të njësive qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Unë uroj që ky projekt ligj të miratohet siç është depozituar. Ju e keni parë tashmë, e keni ndjekur punën e komisionit të ngritur nga Kuvendi, një punë voluminoze ku është shqyrtuar çdo e dhënë, çdo material. Është shqyrtuar çdo propozim nga target grupet, nga organizatat që mbrojnë të drejtat e pushtetit vendor apo qeverisjen vendore, materiale nga institucionet shtetërore. Pra, kanë qenë që nga mesi muaj qershor deri më sot, ka qenë një punë voluminoze e Komisionit për rishikimin e reformës territoriale administrative dhe sot ne deputetët e opozitës, përfaqësues të Komisionit, depozituam projekt ligjin për miratim. Ky është një projekt ligj që mbron interesat e qytetarëve shqiptar. Jemi munduar që çdo kërkesë e tyre, çdo propozim i tyre, çdo qasje e tyre se takon drejtës kushtetuese për të vendosur mbi juridiksionin territorial të tyre, të jetë të merret parasysh. Nga 61 bashki sot kemi propozuar 94 numrin total, pra kemi një shtesë prej 33 bashkish, bashki që mbrojnë interesat e qytetarëve dhe që janë kërkuar gjatë konsultimeve me qytetarët në gjithë vendin. Ju e keni ndjekur punën tonë, kemi qenë pothuajse në të gjitha qarqet e vendit, kemi qenë në zona rurale, në zona urbane, kemi dëgjuar interesat e qytetarëve dhe ne mendojmë që ky projekt ligj përfaqëson interesat e qytetarëve shqiptar. Ka pas një interes të jashtëzakonshëm, një interes të qytetarëve shqiptar, sepse ata janë të interesuar për t'ju shkuar shërbimet publike më pranë, janë të interesuar për të pasur qasjen e bashkive sa më pranë tyre dhe ne mendojmë që ky projekt ligj i propozuar mbron interesat e qytetarëve shqiptar. Janë disa muaj që ju keni punuar në këtë komision dhe sigurisht edhe majoranca socialiste keni pasur diskutime, por edhe le të themi reagime ndaj akuza ndaj njëri tjetrit se nuk po vijon puna e komisionit siç duhet. Cilat janë pritshmëritë tuaj në lidhje me këto deputet socialistë që ndodhen pak në komision sa i takon votimit në kuvend? Por ky projekt ligj është për qytetarët shqiptar, vazhdoj ta theksoj, është në interes qytetarëve shqiptar. Ishte një komision i ngritur me konsensusin e gjithë forcave politike, sepse tashmë në 8 vite, nga viti 2015, është treguar që kjo reformë miratuar pa konsensusin e opozitës në ato kohë dhe pa një konsultim gjërë qytetar, shkoi drejt dështimit. Pra kemi gjitha materialet e mundshme, atë unë e fillova diskutimin këtu me ju, që ne kemi dëgjuar të gjitha target grupet e ndryshme që njohin mirë çështjet e pushtetit vendor dhe sot ne kemi një reform pothuajse të dështuar. Në këtë kuptim ne kemi sjell këtë qasje për t'i dhënë qytetarëve shqiptar, për t'i dhënë vendit një reform dinjitoze dhe për interesat e qytetarëve shqiptar. Unë uroj që t'i thrasin arsyes dhe logjikës dhe interesave qytetarëve shqiptar deputetët e Partisë Socialiste dhe të miratojmë një reform për ata, për qytetarët, për të mirën e tyre, për të mirën publike. Faleminderit.